Më dole pak të kjeta personale, dua të di, jam kurios, a ka trokitur dikush të kjeta jote? Kjeti, ka një mashku në jetën të në pëllos më gënjë tani? Këto termat e Hermesita, ka trokitur dikush? Ka trokitur dikush të këzemra e Roza Latit, mendoj se po sepse nga syt më duke shumë e dashuruar. E unë jam bëdhe pak parashikus fati më besa. Mendoj që ka trokitur dikush në zemra, në dhe i e lumtur. Jam e lumtur, është e vërtet. Je në një lidhje. Lidhje, jo, se si kemi këto mua bete këshu, jo, jo. Që mu këto termat, lidhje, i dashu, i fejumi, jo. Më të rëngo pak, Roza, për jetën të dhe personalin. Një shok. U kam probleme.